Të dashur teleshikues të televizionit dhe shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu me monton informative. Është bota në prag të shkatërimit nga një luftë përthamore? Çdo javë shohim provokime të reja midis Kim Jong-unit dhe Donald Trumpit. Por çfarë do të thotë me të vërtetë kjo? Tensionet kanë çuar në shkëmbime gjithnjë më të forta, stërvitje ushtarake me teste raketore, se cila prej cilave ka shpër në kërcënime më të mëdha nga dy vendet. Në javët e fundit, Trump ka bërë thirrje për zjarr dhe tërbim, ashtu si bota nuk e ka parë ndonjëherë, që do të lëshohet mbi Korenë e Veriut, siç dhe ka urdhëruar stërvitjet ushtarake që kanë zëmëruar Koreanë Veriore. Nga ana e tyre, ata kanë pohuar se Trump i ka shpallur luftë vendit dhe se tani kanë të drejtën të rrëzojnë aeroplanet ushtarak amerikan. Po, a është vërtet bota në prag të luftës së tretë botërore? Ekspertët thonë që ndoshta jo, edhe pse vënë në dukje se është e kollajt të shohësh se si mund mbërrihet deri atje. Në konsensusin e përgjithshëm është se deklaratat e presidentit amerikan janë vetëm një shpërthim retorike, dhe pse shumë përmendin faktin që shpërthimet e retorikave kanë një histori fatkeqe që të shpihen në luftë. Por shkallëzimi i ri është më i fundit me një shtim të vazhdueshëm tensionesh midis Pjenjanit dhe Washingtonit, dhe ai erdhi pas një raporti që pretendonte se Korea e Veriut kishte zhvilluar armë përthamore të cilat ishin aq të vogla sa mund të nxirreshin dhe të futeshin në një raketë dhe të fluturonin deri në territorin e Shteteve të Bashkuara për shpërthyer atje. Pas kësaj erdhi ajo që ekspertët e shjuar të kontrollit të armëve, si Jeffrey Lewis, e përshkruan si një karnavale luftënxitjeje. Deklarata zjarri dhe furi e Trumpit është e pashëmbull të marrëdhëniet amerikane me Korenë e Veriut dhe dukshëm e ngjashme me llojin e retorikës që del nga Pjenjani. Korea e Veriut e sfidoi bllofin e udhëheqësit amerikan brenda disa orëve me deklaratë të tij duke njoftuar se po eksploronte mundësinë e sulmit të Guamit, një territor i Shteteve të Bashkuara paqësor kundër të tjerë ndodhen bombarduese strategjik. Duket se kjo deklaratë është formuluar në përgjigje të fluturimeve të dy bombarduesve B-1 dhe B të Shteteve të Bashkuara mbi Kadishën Korean ditën e hënë, përsëritja e një operacioni të ngjashëm të kryer në Korrik e si pasojë jo si përgjigje ndaj paralajmërimit të Trumpit. Rex Tillerson, shefi i politikës së jashtme të presidentit, nxitoi që të sonte situatën dhe këshilloi publikun amerikan të mos merakosej. Por mesazhi i zbutjes duket se nuk ka ndikuar tek Donald Trumpi, i cili u zgjua dhe shkoi në Twitter se arsenali përthamor i Shteteve të Bashkuara ishte më i fuqishëm se kur më parë, megjithëse shtohej se ai shpresonte mos e përdorte kurrë atë. Megjithatë, zhvendosja e liderit amerikan drejt një lufte të hapur ndaj Koreas së Veriut ka krijuar frikë rreth mundësisë se një konflikt të madh përthamor botëror mund të ndodhë, e pasojat të cilit do të përfshinin pashmangshmërisht shkatërimin e pjesëve të mëdha të botës. Po, a është bota në prag të shkatërimit nga një luftë e mundshme përthamore? Ndoshta jo. Komentet e presidentit Trump shfaqin një ndryshim të rëndësishëm dhe kuptim plot në retorikën që po shkëmbehet midis Koreas së Veriut dhe Shteteve të Bashkuara, por ato duket se janë vetëm retorik për momentin. Gjëja e parë që do të thosha se nuk jam i sigurt që komentet e Trumpit ndryshojnë llogarit bazë në gatishën korean në veri apo në jug, thot James Annan, se asistent shefi i programit për Azi në Chatham House. Ajo që ndryshon dukshëm është faktori Trump, dhe ai në një farë mënyre ka simuluar qasjen luftëdashëse të Koreas Veriut. Edhe zëri presidentit është vetëm një nder ndër shumë të tjera, është se është ai komandanti i përgjithshëm në shtëpinë e bardhë dhe është shumë më agresiv se sa herët e tjera. Rex Tillerson tha se nuk kishte rrezik të menjëhershëm dhe se amerikanët duhet flenë të qetë natën duke shpjeguar se presidenti kishte adoptuar një ton të tillë konfrontues sepse kjo është gjuha që Kim Jong-un mund të kuptojë. Kjo nuk do të thotë se nuk ka arsye për të shqetësuar. Duke ndjekur Korenë e Veriut për një kohë të gjatë, jam duke u shqetësuar gjithnjë më shumë, thot Aidan Foster Charter, studius në sociologji dhe i Koreas moderne në Universitetin Leeds. Jam i brengosur për retorikën që del jashtë kontrollit tek të dyja vendet. Kjo mund të çojë në llogaritë gabuara. Por thën kjo, unë nuk besoj se është
dëshminë se Shtetet e Bashkuara do të sulmojnë Koreano Veriorët. Në një mënyrë çuditshme, është qetësuese sepse është e qartë që ai nuk di se çfarë të bëj. Nëse do të kishte ndonjë plan për të sulmuar, ai nuk do fliste për planin e tij për të sulmuar, thot ai. Por a mundet që konfliktet shpërthejnë në një pikë në të ardhmen e afërt? Do shta gjërat më të të mërshme për situatën, është saj pa mundur që t'i përgjigjesh kësaj pyetje, çka thjesht ka elemente të ndryshëm, se cile për këtyre pyetjeve është e paparashikueshme në vetë vetën e saj, që të shpje një situatë ku po thuhet se çdo gjë mund të ndodhë. Nëse llogaritë nuk kanë ndryshuar, ajo që na shfaqet është që një nivel më i madh i paparashikueshmërisë dhe retorikës së tensionit, thot Ana. Gjëja që ka një numër pasojesh nëse Shtetet e Bashkuara është e paparashikueshme për krasit e Trumpit mund të shohin këtë si një pro duke radikalizuar dhe duke ushtuar presion mbi Korenë e Veriut dhe mundësisht mbi Kinën, duke bërë të ndodhë kërcënimi. Po kështu, kjo paparashikueshmëri nuk shkon mirë me aleatat amerikanë në rajon si Japonia apo Korea e Jugut, ajo krijon një lloj dhome për Jehonën me retorikë të fryrë. Dhe me presidentin Trump në pushtet, retorika ka tendencë të dominoj debatin dhe të bëhet edhe vetë pjesë e debatit. Por, si mundet të shpërthej një luftë? Nëse do ndodhte në një konflikt, ka të ngjarë që lufta të shpërthej aksidentalisht, jo e menduar. Kështu thonë analistët, komentet e zotit Trump mund të jenë të fuqishme si retorik, por edhe më parë ka ndodhur lufta për një retorikë të ngjashme. Vlen përmendet se sigurisht shumica e njerëzve janë kundër idesë së luftrave përthamore. Ky është një supozim mjaft i sigurt që do thotë se çfarëdo që të thuhet, askush nuk do të zgjedh që të lëshoj bombën atomike në një vend tjetër për fat të mirë. Por do të kemi parasysh se nga ana tjetër kemi Kim Jong-un, një element krejtësisht i paqëndrueshëm. Ndërhyrja tradicionale ushtarake e llojit që qeveritë perëndimore kishin shpresuar kur hynë në Irak në vitin 2003, po ashtu është jashtë diskutimit për sa i përket Koreas. Sapo Korea e Veriut të ndjejë se po pushtohet, ka qenë ngjarë që një sulm ndaj Koreas së Jugut, nëse kjo do ndodhte, pyetjet e mëdha të aftësive përthamore të Koreas së Veriut do të ishin më pak të rëndësishme, pasi Seuli mund të goditej edhe nga artileria e thjeshtë. Ideja për të vënë në rrezik ata njerëz për një ndërhyrje është e pamundur. Është bërë më e komplikuar deri në pikën që shqetësimet për llogaritjet gabuara janë më të larta, kështu që ndoshta ekziston rreziku, thot Ana. Në një situatë shumë të komplikuar, mendoj se ekziston frika e një gabimi të paparashikueshëm apo një mesazhi që shkakton një lloj reagimi zinxhir nga njëra palë apo tjetra. Ky është shqetësimi kryesor në lidhje me komentet e presidentit Trump dhe ajo mund të lexohet si një sugjerim që do të ndodhë diçka e dëmshme dhe se ata mund të përgjigjen në mënyrë të parandaluese. Me një fryrje të tillë të retorikës agresive do të krijojë mundësia e një incidenti individual çka do të ishte me rrezik shumë të lartë. Ndërprerja e negociatave diplomatike midis Shtetit të Bashkuar dhe Koreas së Veriut gjithashtu do të thotë se çdo ngjarje e vogël mund të jetë e rëndësishme, pasi nuk ka asnjë mënyrë të kollajt për secilin vend që të adresojë apo të qetësojë ndonjë problem. Mes viteve 94-2003, marrëdhënie diplomatike ngrinë zhvillimin e armëve përthamore të Koreas së Veriut dhe bën më të lehtë për diplomacinë që të futej mes vendit dhe kundërshtarëve të tij për çështje të tjera. Por sot sanksionet politike ndaj Koreas duket se nuk kanë asnjë ndikim. Aq më tepër që është një udhëheqës komunist që nuk do t'ia di për fatin e vet popullit të vet. Nëse do të ndodhte kjo luftë, Shtetet e Bashkuara me gjasë do ta fitonin atë, kjo është shumë e qartë, se është një faktor që është edhe kyç në mendimin e ushtrisë amerikane, por kjo pjesë e botës është rrethuar nga shumë për e forcave më të mëdha të armatosore në botë dhe çdo konflikt do të ishte vërtet shumë i përgjakshëm, thot profesori Smith, duke parashikuar këtu edhe involvimin e Japonisë, Koreas së Jugut edhe të Kinës. Por çfarë do të bëj presidenti Donald Trump? Është mundur që komentet e Trumpit të jenë një pjesë e një master plani, sa do i pagjas që të tingëlloj? Dhe fakti që ai po flet për Korenë e Veriut është një shkëputje rëndësishme nga angazhimi i administratës Obama në atë që u quajt durim strategjik që në fakt
në të vërtet ishte vështirë të dalloj nga neglizhimi apo nga kalimi i kovës tek tjetri, to pass the bucket, si sonë amerikanët, thot profesor Foster Carter. Dhe kështu qeveria Obama ja kaloi këtë gjë qeveris Trump. Trumpit i duhet njohur merita që e merë Koren e Veriut seriosisht, por e bërë atë në mënyrë të jashtëzakonshme, thot ai. Çdo kush që preferon të mendoj si Trumpi, si një gjeni strategjik, mund të shoh komentet e tij të fundit si dëshmi të një plani të qartë larg pamës. Ata që kërkojnë të shohin nga ana tjetër me dashamirësi, mund të sugjerojnë se po përpiqet krahasoj komentet shpesh agresive të Koreas Veriut me sulme të gjashme nga ana e tij ose se mungesa e maturisë nga ana e tij është rezultat i teorisë të menduarit sipas së cilës një person sillet kaq çuditshëm saqë turbullon kundërshtarët duke fituar e përsi nga perceptimi që ai mund të bëjë diçka të shmendur. Tradicionalisht Korea e Veriut ka marrë ndihmë nga vende si Rusia dhe Kina. Mund të jetë më vërtet se Kina së paku pjesërisht e motivon shpërtimin e fundit të presidentit Trump. Megjithatë, zoti Tillerson është në vizitë në Kinë. E gjithë leva diplomatike dhe retorika midis Trumpit dhe Koreas Veriut, në fakt nga ana amerikane po ushtrohet presion mbi Kinën në mënyrë që Kina të veprojë dhe të ushtrojë presion mbi Koren e Veriut. Kjo është e vetmja mënyrë sipas diplomacisë amerikane ku mund të ketë një zgjidhje pa luftë. Natyrisht nuk mendoj, thot ai, se do shohim një mobilizim për luftë nga Shtetet e Bashkuara për luftë mbërthamore, por Trump ka investuar shumë në çështjen e Koreas Veriut si një çështje për të provuar edhe veten. Është gjithashtu mjaft e rëndësishme për qasjen e tij ndaj Kinës, dhe Kina është një pjesë e rëndësishme e politikës së tij të jashtme, të paktën edhe në retorik. Një zgjidhje e tij relativisht e drejtë për drejtë nuk mund të jetë më e mundur për të rregulluar një problem si Korea e Veriut. Vendi beson ndoshta në të drejtë se programi i tij bërthamor i mban vendet e tjera larg idesë së ndryshimit të regjimit, që do të thotë se leadershipi i tij nuk ka gjasa të heqë dorë nga pazari i madh i marrëveshjeve atomike. Pra çdo marrëveshje sigurie që bën bashk të gjitha palët e interesuara, duke përfshirë Kinën, Rusinë, Japoninë si dhe Shtetet e Bashkuara, do duhet garantonte që nuk do ketë ndryshim të regjimit. Kjo do të ishte e papëlqyer për Shtetet e Bashkuara, pasi do thoshte jo vetëm njohje, por dhe angazhim për të përjetësuar një regjim shtypës dhe vdekje prurës si ai i Koreas së Veriut, gjë që kanë bërë qeveritë e mëparshme amerikane. Është një fakt interesant, fakti dhe mjaft domethënës, fakti i vrasjes së gjysëm vëllait të diktatorit në Malazi në shkurt, kur dy gra i hodhën atij një agent toksik nervor në fytyrë. Ai vdiq brenda 20 minutash. Gjatë kohës së vrasjes, sulmuesit e tij nuk u përpoqën të fshinin fytyrat e tyre, cilat shumë i shihnin si shenjë paaftësie, por profesori i Universitetit Koreas, Nam Sung Uk, thotë se vrasja ishte qëllimisht e pacip. Pjenjani donë të dërgonte një mesazh mbar botëror duke vrarë Kim Jong-nam në këtë mënyrë të tmerrshme publike. Pjenjani donë të tmeronte pjesën tjetër të botës duke lëshuar një armë kimike në një aeroport, thotë ai. Sot i Kim dëshiron të mbretërojë në një kohë gjatë dhe të negociojë si një superfuqi. E vetmja mënyrë për ta bërë këtë është ta mbajë botën me frikë nëpërmjet armëve përthamore. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, në këtu i dham fund komentit ton me urimin që të mbizotëroj paqja dhe logjika edhe me vendet tila si Korea e Jugut, e cila kupton deri tani vetëm gjuhën e forcës. Urojmë që bota mos ketë një luftë të tretë bërthamore, një luftë të tretë botërore. Natë mirë.